14 mars, përkushtim shembullor. Jozueu, biri i Nunit, dhe Kalebi, biri i Jefunehut, ngrisën rrobat e tyre dhe i folën kështu asamblesë së bijve të Izraelit. Vendi që kemi përshkuar për ta vëzhguar është një vend i mirë, shumë i mirë. Në rast se Zoti kënaqet me ne, do të na çojë në këtë vend dhe do të na jap neve, një vend ku rrjedh qumësht dhe mjalt. Numrat 14, 6 deri në 8. Më 3 maj 1953, një aeroplan që ishte nisur nga Singapori për në Londër, udhëzua 35 kilometra në veri perëndim të Kalkutës, në Indi, dhe nuk pati asnjë të mbijetuar. Fred Mitchelli, i cili ishte bërë drejtori i misionit të brendshëm të Kinës 10 vjet më parë, po udhëtonte me atë avion. Në biografinë e tij, Fredi përshkruhej si një njeri i zakonshëm nga një shtëpi fshati, me prindër të klasës punëtore, i cili e kaloi pjesën më të madhe të jetës së tij si kimist nëpër provinca, dhe që eci me Perëndin. Derisa Kalebi, biri i Jefunehut, u bë vëzhgues, i caktuar nga Mojsiu për të vëzhguar tokën që Perëndia kishte premtuar t'i jepte popullit të tij, nuk ishte asgjë që të tregonte se ai ishte i veçantë, i rëndësishëm apo i shquar. Megjithatë, mund të themi padyshim se karakterin që zbulohet te numrat 14, Perëndia e farkëtoi dhe e zhvilloi pikërisht në ato përvoja të zakonshme, gjatë rutinës së jetës së tij. Kriza ka prirjen të zbulojë karakterin. Kur vëzhguesit izraelit u kthyen për të raportuar për zbulimet e tyre në tokën e Kananit, ata njoftuan se qytetet ishin të fortifikuara dhe thanë: "Nuk mund të sulemi kundër këtij populli, sepse është më i fortë se ne, përballë të cilëve na dukej se ishim karkaleca." Numra 13, 31 dhe 33. Kështu populli reagoi, duke akuzuar Perëndin se i kishte sjellë në një vend ku do të vriteshin. 14:3. Përkushtimi i Kalebit ndaj Perëndis bie në sy. Ai ishte i përgatitur që t'i bënte ballë valës së opinionit popullor. Kur vëzhguesit rekomanduan që të mos hynin në tokën e premtuar, ai qëndroi kundër tyre. Kur të gjithë po rebeloheshin kundër Perëndis, ai ishte i vendosur që të mos bashkohej me ta. Ai, së bashku me Jozueun, mikun e tij besnik, ishin të vetmit burra që e këshilluan popullin t'i bindej Perëndis me guxim. Kalebi ishte i sigurt se çfarë mund të arrijej me anë të fuqisë së Perëndis. Ai nuk e mohoi të vërtetën e asaj që kishin për të thënë vëzhguesit e tjerë. Ai thjesht e pa atë nga një këndvështrim tjetër. Ai nuk gjente sigurinë në aftësinë e tij dhe as në aftësinë e izraelitëve, por në fuqinë e Perëndis dhe në besueshmërinë e karakterit të tij. Ai ishte një burr me besim në mes të një atmosfere frike. Kalebi e dinte se një karkalec që ndihmohet nga Perëndia është një karkalec që mund të bëjë gjëra të mëdha. Edhe pse mund të mendojmë se jetët tona janë thjesht rutinë, gjithmonë mund ta kërkojmë Perëndin në mes të rrjedhës së zakonshme të jetës. Ai do ta farkëtojë karakterin ton në çastet më të zakonshme, në mënyrë që edhe ne të bëhemi guximtar në të gjitha rrethanat. Perëndia nuk po kërkon gjigant përmes të cilëve të arrijë planet e tij. Ai po kërkon njerëz të zakonshëm që janë gati për t'i besuar atij, për të ecur me besim dhe për t'ju bindur me guxim. Nuk ka asgjë që të ndalon për të qenë ai lloj personi sot.